Nëse data jote e lindjes dhe emri kombinojnë numrat 1 dhe 3 dhe anësjelltas, atëherë kjo video është për ty. Numri 1 është energjia e liderit. Numri 3 është energjia e kontakteve dhe komunikimit. Të tillë persona janë shumë social, shoqërohen me të gjithë nga parë në mënyrë sipërfaqësore, pa u thelluar. Personat me numrin 1 duhet të kenë aftësinë të funksionojnë shumë mirë në shoqëri. Energjia e numrit 3 u jep personave aftësinë për të përthithur dhe për të përpunuar sasi shumë të madhe informacioni, por pa u thelluar në detajet e këtij informacion. Qarkullimi i informacionit me të tjerët duhet të jetë i shpejtë dhe jo i gjatë dhe i thelluar. Personi me numrin 1 është e rëndësishme që të ketë informacion të thelluar dhe të detajuar, por nga ana tjetër të jetë i aftë të përpunojë shpejt informacionin e ri dhe të përgjithshëm. Për personin me numrin 3 nuk është e nevojshme të profilizohet në një drejtim të caktuar, por duhet të ketë informacion të përgjithshëm për të gjitha fushat dhe temat. Në ndiqni në pjesën 2.